Banorët të fshatit Gjorëm në Kurbin protestuan për para bashkis për shkak të një ngërçi të krijuar për një pronë. Këta banorë pretendojnë se tokën e kanë marrë me ligjin 7501, e ndërsa janë pajisur dhe me certifikata pronësia. Por këtë pronë aktualisht nuk arrin ta shfrytëzojnë për shkak se ajo është marrë nga disa persona të tjerë. Unë kërkoj ndihmë nga shteti për të marrë tokën 7501 që ne ka dhënë vetë. Toka është në emnin tonë, ne ka dhënë qeveria si mas neni 7501, i kena qenë antarë të kooperativës, bujësore gjithmonë, është tokë shtetë, kënerë ne kanë zaptu pretendinë. Ata parlajmërojnë vetë gjyqësi, nëse shteti nuk dërhyjnë për t'i dhënë zgjidhje ngërçit me tokën. Vendimi 7501 as nuk po zbatohet ligjërisht nga shteti, as nuk po shfuqizohet nga shteti. Dhe shteti duhet tjetë regulatori i kësaj pune, sepse po qënë popullin në vlavrasje për një plan tokë. Banorët kanë apeluar për zgjidhje deri te kryeministri, por nuk kanë marrë përgjigje për problemin e tyre, të cilin e konsiderojnë si shumë serioz.